Kuk si mbyllje vit jo pozitiv, ku vetëm në dy ndeshjet e fundit kanë pasur 7 gola. Ashtu siç paralajmëroi trajneri Gega para largimit të tij, Verlindorët pritet të jenë aktiv në këtë mercato dimri pasi ky grup ka nevojë për përforcime thuajse në çdo repart. 2020-a ishte një vit shumë ndryshe për Kuksin, me klubin që u përfshi në një revolucion total, të padëgjuar më parë. Nga një fillim i zgjënjyes, Verlindorët arritën të ngrihen duke u rikthyer në garb për titull, por dy ndeshjet e fundit ishin fatale. Dy humbje të rënda kundër Partizanit dhe TUT-s, çka sollën fillimisht largimin e Skënder Gegës, ndërsa bën të hidhur deputimin e Rahman Allaçit. Gega ishte i pari që lëshoi alarmin se ky ekip ka nevojë për ndërhyrje në çdo repart. Në 7 ekipet e para, Kuksi skuadra që ka posuar më shumë gola, plot 15 në 12 javë. Vetëm në dy sfidat të fundit posoi plot 7 gola. Këto shifra tregon qartë se problemi më i madh për Verlindorët është faza mbrojtëse. Një repart ku kërkohen ndryshime të mëdha për të rikthyer sërish kompetitiv. Pavarësisht se sulmi është i përbërë nga emrat e rëndësishëm, edhe në këtë repart çalon një pak. 13 gola të shënuar në 12 javë kampionat. Në 4 ndeshje të fundit kanë arritur të shënojnë vetëm një gol. Drejtorin e Xhipit së bashku me trajnerin Allaçi duhet të bëjnë edhe një herë llogarit nga e para. Kërkohen ndryshime për të mos thelluar dhe më shumë diferencën për 9 pikësh me Vllaznin kryesuese.